dikush tjetër, unë kam përmëndur zonjën Zhupa, janë të vetmit, ose nga të vetmit, opozitarët të cilët kanë edhe një bilancë konkret në veprimtarinë e tyre, duke i dhënë vetes, pikrisht atë që quhet legitimitet moral. Politika është zanat, çfarë do. Është një zanat e ndoshta nga më të rëndësishmit dhe më të vështirët në këtë dynja. Pavarësisht konsideratave që mund të ketë për shembull, zoti Bardhi për ju, nuk do të hynte, nuk do t'ju shikte juve si dentistën e tij, të ulej në poltron, dhe t'ju vinde në dispozicion dhëmbët. Edhe nëse ju do të kishit një diplom legjitim në këtë rast. Po pyet e pa pse. Kështu që për këtë arsye po. Se po të dëgjoj shumë vëmendje në ndërkohë. Nuk do ta bëj, nuk do ta bëj. Ndërkohë që shumë kush atje dhe ke fotoja që ju keni të vendosur, nuk kanë legitimitetin moral të të qendrit politika. Politika. Pikrisht pra. Dhe zoti Basha në këtë pikë, në këtë letargji të gjatë që ka, duke humbur legitimitetin moral, duke qenë i papërfshirë në këtë histori, ngjan si ata mbretrit e përkohshëm që zgjidheshin në romanin e famshëm të Victor Hugo-it, Katedrale e Parisit. Po kishin edhe një mbiemër tjetër, ata që po refuzoj ta them njërë për njërë. Kishte një fest atje që zgjidhej mbreti përkohshëm i. Okej. Okay. Me qënë se jemi drejt fundit dhe zoti Bardhi do duhet shkoj sërish në seancë. Një gusht, Lulzim Basha, kryetari për dësë. Ju qëfar do bëni? Do shkojnë shkoj në plash. Do jem në plash, po, me shumë gjasa. Edhe zoti... Pra, këtë temi në aksion opozitar, do të avion e aksionin opozitar. Po, besoj... Sa të ven... Mëra, mikrofoni, besoj... Sa ko e vini ju ta them unë. Disa dit pushime i meritoj, apo jo. Ja të ta them unë metamorfozën sa të reguloj mikrofoni. Edhe pushimet i bëjnë në datën 28 deri në 3 gusht. Pra nuk do jeni këtu, nuk do jeni këtu për të votuar Lulzim Bashën. Bëjmë serios. Meqë do Jo, zoti Bardhi ka refuzuar. Me shumë gjasa mund mos e kemi emrin në listë për shkak. Jo, zoti Bardhi ka refuzuar gjithë procesin, sepse procesi kështu po ndërtohet. Pra, është një person i cili thotë Erla voton dhe Gaz Bardhi nuk voton. Ja, ashtu nuk e gjetën veten në listë edhe shumë demokratë të tjerë kur u zgjodh zoti Lulzim Bashkë. Kjo është kjo është gjë tjetër dhe ka patur një rregull paktën proceset që un kam drejtuar, që kush ka patur kanë kartë antarësie dhe paraqitesh në qendër votimi me kartë antarësisë së PD-s, lejoheshe të votoheshe. Tani ky rregull nuk ekziston më. Por sipas deklarimit, për të gjykuar procesin nuk i dihet se mund të fitojë dhe rivali i tij. Shiko, vetë rivali e ka paragjykuar, ka thënë nuk hy për të fituar. Po meqense zoti Bardhi thotë që në atë proces votoi me kartë, ato ishin si karta banke që i përdor më shumë se një herë. Sikundër koleg tuaj kanë pretenduar që, domethënë, për të njëjtën kartë janë hedhur shumë vota, 10, 15, 20, mbushur kuti, është në shprehje atëre. Nuk jap garanci 100% për këtë, po e sigurt është që me lejen time apo aprovimin tim në shtëpi nuk ka ndodhur. Në 29 janë votimet. Zoti Basha deri në atë moment ka qenë me të t-shirtin e zakonshëm, herë blu, pastaj jeshil, si për të ngjarë Zelenskit, në uniformën e tij të prej 2 vjetësh tashmë, dhe me atë auditorin prej adoleshentësh apo të rinjsh, që në ndonjë rast edhe ka përzgjedhur moshën 18 vjeç. Në datë 30 do të bëhet numurimi, do të bëhen ankimimet e me radhë, në datë 31 do të vesh kostumin dhe gravatën, po gravata do të jetë fakultative. Do të mbaj një fjalim ku do të dërmoj kryeministrin. Sali Berishën, por edhe ata të cilët sillen si tradhtar brenda nesh, duke pasur parasysh zotin Bardhi e ca të tjerë, dhe me datën 1, ashtu siç kishte mëngët,
Ashtu si që kishte mëngët... Do të një fjallë dhe për ju që jeni traktarë. Dhe në datën një, ashtu si që kishte mëngët e shkurta të këmishës, do të ketë pantalonët dhe do të jetë në plazh në pritje që të filloj sezoni i ri i luftës opozitare. Ndaj regjimit. Zoti Bardhi, ju në këtë mbretërinë tuaj opozitare, ose po themi që keni kritikat tuaja ndaj Berishës, kritikat tuaja ndaj Bashës, a keni njerëz të tjerë që ju mbështesin brenda PD-s? Patjetër, qëndrimin tim e ndan një pjesë e konsiderueshme kolegëve brenda grupit parlamentar Partisë Demokratike. Dhe e përsëris, çdo qëndrim apo vendimarrje që ne kemi marrë gjatë këtyre ditëve ka qenë një vendim i përbashkët i këtij grupi deputetësh, të cilët i kanë qëndruar në fakt si qëndrim të njëjtit qëndrim që kanë patur një vit e gjysmë më parë ku ndam me zotin Berisha, një vit më parë ku menduam